komunizmi ka bërë shumë të këqija, por një nga të këqijat më të mëdha e ka bërë mbas vdekjes, duke pjell komunistët antikomunistë. Dhe jo më kot Vaclav Haveli thot më i ziu i komunistëve është komunisti antikomunist. Dhe duke dëgjuar disa parafolës që flisnin sigur sapo kishin dalë nga një kamp internimi, më kujtua Azev Plumi, i cilin pa të thënë një herë, padre tha, do në me ditë kush ka bashkëpunu më shumë me ta, një gjo se kush ulret më shumë kundër tyne. Dhe kjo është të mërësisht e vërdet. Mjafton të marrësh ulëricin number one që këtu mungon, sepse nuk do që të hapen këto dosjet e mbrojtura nga shiku. Dhe të kujtosh se sa shumë ka folur me ulërima kundër komunizmit, duke pasur 8 vjetë rjesht mundësin për të hapur dosjet, dhe nuk e bëri. Dhe ilustracioni nuk është asnjë gjë tjetër, përveç se një truk për të mos i hapur kur dosjet. Sepse ilustracioni është një akt barbarie anti-kushtetuse dhe anti-europiane që është rrëzuar ko për para se sa ta tentonte pjella antikomuniste e komunizmit, do me thënë partia e lavdishme demokratike, nga gjykata e drejtave të njerëzit. A ilustracioni është njësoj si klithmat për të mbrojtur Kosovën, shoqëruar me thikën mund këshillin e Europës, dorë për dore me delegacionin rus për të votuar atë rezolutën e tmerrshme të trafikimit organeve. A ilustracioni është fiks si kjo pamja sot të nësallë. Ku janë ata në emër të cilëve flet me sofizmin e lavdërushëm që e karakterizon o erti që të bardhën e bënd zezë, zezën e bënd bardhë dhe i fut në mes disa norma dhe parime të një avokatit spikatur pa tjetër, por që në basi jamëson se si funksionon mekanizmi, thjesht ke parasysh që ky flet në emër të atyre që mungoj. Ku e kërët në ngratëm, se nuk vjen këtu a i të avotoj këtë heqen e nenit nëmër 4 dhe t'i hapi rrugë hapjes së dosjeve të cilat janë dosje persona shmerënsi që nuk hapen dot sepse si që thot edhe autoriteti i dosjeve, të cilin nuk e krijoi Partia Demokratike, po e krijoi Partia Socialiste, se kjo është ironia e Azev Plumit. Ju që ulërinit më shumë, i mbajtë mbyllur dosjet. Ne që psonim rrëndullimin e ulërimit të tuaja, i hapëm dosjet. Dhe që nuk dijon njëri u shkretë. Dosjet janë hapur. Janë hapur që në 2015.
ka vetëm një kategori dosjesh të pahapura, që janë dosje figurash të rëndësishme të shtetit, e thot autoriteti, të paisur me certifikatën e pasërtis figurës, që në fakt rezultojnë në dokumentet e sigurimit shtetit, dhe kërkoj një adresim dhe reagim me njëhershëm. Për këtë kemi artune. Në shkemi artë hapim dosjet tu. Dosjet e në hapur. Që në 2015. Që në 2015, gjdo i... Ta shpjegoj unë për çfarë. Se ti e di shumë mirë për çfarë. Shtetasin i më. Me të cilin jeni futur bashk në rubla qorba. Dëshiron të dishti kush është? Se në base nuk është e i, për në base dhe është e i, ja bë. A, të shkojmë në gjukat të lartë, po pse të shkojmë në gjukat të lartë, kur fare mirë, heqim këtë nenin, dhe qlirohemi të gjithë. Dhe Partinë e Lirisë, e shohim të gjithë me lehtësim shpirtërorë, nëse shtetasi i më, nuk është e i, për cilin gojve të liga dhe mëndjet mbrapshta u shkonë mëndja. Pse mos ta hapim? Si thua ti për shumë? Ha? Si thua? Ndërkohë që ka qenë 2015 që të gjithë, pa përjashtim të gjithë, viktimat e persekutimit komunist, kanë të drejtën të shkojnë, të bëjnë kërkesën dhe të marrin dosjen e tyre. Po edhe aty ka një kufizim që e heqim sot me propozim të bërë jo nga ne për të deklasifikuar të ashtuquatur sekrete shtetërore të kohës komunizmit. Kështu që pse nuk vjen këtu Partia e Lirisë edhe Liria e partisë që të votojnë? Pse? Për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse është pikërisht ajo parti bashkë me atë parti që nuk e ka ndashur kur hapjen e dosjeve, që nuk e ka ndashur kur hedhjen dritë mbi të gjitha hijet, sepse ka ndashur që hijet të vazhdojnë vinë vërdall. Dhe sa më shumë hijet të vazhdojnë vinë vërdall, aq më shumë mund të ulërihet kundër hijeve. Madje, madje, mund të arrije deri në pikën që hijet t'i kesh me vete dhe t'ulërish kundër tyre. Dhe kështu, fal komunizmit, lulëzon gjithë për prej 32 vjetësh një shkollë oratorie që patëm rastin edhe sot ta shohim. Dalin këtu njerëz që kanë lidhje, edhe flasin sikur ju ka rënë mbi kokë gjithë persekutimi komunist në vitin 2022. Këtë seancë me këto fjalime e dini ju se kush do ta shijonte më shumë nga të gjithë. Sekretari i parë i partisë së sekretari tjetër që mori partinë tjetër edhe që sot është në ngrada. A i dhe shionë dhe më shumë nga gjithë dhe thoshte, njipë që mbesa akoma me punë të mija mereni. Komunizmi ka vdek. Po i lamëroj që t'jemi qartë, ka vdekur. Nuk ka shumë kohë që ka vdekur. Por ajo që vazhdo një jeton, është tjela e ligë e komunistit, antikomunistit. Si frym edhe si qasje. Që të rëlisë gjithë dynjan, jo po lustracioni, jo po viktimat, jo po gjelatët, jo po gjahilët, jo po barbarët, ndërkohë që këtu është shumë e thjeshtë. Hiqet një penges dhe të gjithë të personaliteteve shtetërore, si që që figurat rëndësishme të shtetit, thot autoriteti, ju hapen dosjet, të cilat janë bajtur mbyllur, dhe një certifikat pasërtie në kohën e shikut. Dhe shiku, e diri shumë mirë se për cilin shik flas,
i kanë darë punët. I kanë mbuluar ata që i duheshin për të krijuar gjithë këtë vorbul që ne vazhdojmë sot akoma terroristemi u hapën, su hapën, u bën, su bën. Prandaj, është shumë e thjeshtë. Ne këtu, që të kujtojmë pse e kemi ardhur këtu, ne këtu në këtë proces, na solli shtetasi IM. Doli një IM, u mbush dynjaja me fjalë, u pa që nuk me e do të vesh kush është ky IM, a është IM-ja që u shkon mendja atyre që u shkon për keq, apo është në një IM tjetër, dhe shumë thjesht u zbulua, apo u kuptua, apo u mor vesh, apo u kujtua që ka i penjes për shtetasin IM. Të hapet gjithë kjo kategori dosjesh, edhe të letësohen gjithë. Edhe ku ta gjejmë që të marim një përgjigje letësuse dhe jo akoma më rënduse, dhe larkë shofë të mësojmë që shtetasin IM pas kemi pas 30 vjetë, jo vërdalë, po 30 vjetë mere e njite ku ka pas vënd në gjithë piramidën shtetërore, ullat, vëre. Se që da shteti, ullu. Minister, ullu. Zëvëndës kërëministër, ullu. Kërëministër, ullu. Kërëtar kërëvëndi, ullu. Ka ngellë një vënd tjede president, shko. Larkë qoftë tjede i. Larkë qoftë tjede i. Larkë qoftë tjede i. Shu që shumë e thjeshtë, kote e komplikojmë. Dhe kjo është një tjetër arsye për ta parë shumë qartë se kush është kush në këtë teatr të madh, sepse e para, non grata, bashkë me krahun radikal anti-juridik, se ti e krahu juridik, krahu radikal anti-juridik, nuk është tusa. Të gjithë janë kanë marrë aratin, se sa të gjojnë fjallën hapje dosjesh, nuk e kanë të mundur të përballojnë fare. Dhe kanë arsye, kanë shumë arsye. Dhe e dyta, si mund t'i thuhet shqiptarve, luftojmë për dinjitet. Kur vetë, i shmangesh një ballafaqimi shumë të thjeshtë me të vërtetën, cila do qoftë ajo. Një njeri dinjitos dhe një luftar për dinjitet dhe një kreshnik që i thot gjithë shqiptarëve bashkohuni me mua për dinjitet, minimumi nëse ka respekt për fjalën dinjitet, thot me një herë ta marrin vesh se ky që unë kam në krah është me dinjitet apo është pa dinjitet. Jo, me vrap, rrezik është me shtetasin IM tani. Në qofë se është ai që thonë gojë e liga. Unë shpresoj që jo. Ndërsa kjo pastaj e sekreteve shtetërore, kjo është një çmenduri tjetër, kështu që kjo merr fund tani, s'ka sekrete fare shtetërore, të asaj kohe, do ta marrësh, do ta hapësh, merr hapë, shifë, lexoje, s'ka si problem. Dhe aq më mirë akoma që vjen dhe një kufizim me ligj për tituj, dekorata, deklarata, mirënjohje, certifikata, sepse kanë ndodhur gjëra të pahishme edhe të panevojshme, për cilat edhe unë personalisht kam marrë kosto, se shlidhje kam unë që të bëhet XY-i qytetar në deri Befas në një zonë apo në një tjetër, por ja që tek ne ka rënë me drejtë. Kështu që vjet dhe kjo, edhe kryetarët e bashkive, edhe këshilltarët, edhe prefektët dhe gjithë ata që marrin përsipër të japin titull dekorata, të përmbahen edhe të shikojnë që edhe emrat e
institucionale, shkollave, etj. Etj. Aq më mirë. Çka ka këtu tani për mos votuar? Ka vetëm një gjë. Është e njëjta gjë që ka qenë 32 vjet. Është e njëjta gjë që e kam dëgjuar me veshtë mi tek tribuna e stadiumit në 15 janar, kur unë flisja dhe në ngrata i ardhshëm, thoshte, thuajt me lëndosin, thuajt me lëndosin. Si që lidhje ka, për mua e ishte abstrakte fare në të kohë. Kështu që sa më shumë ulërini për kundër komunizmit, aq më shumë jeni të përzierë me komunizmin. Ose të përzierë me pjellat e ti antikomuniste. Ti o erdhë nuk ke lidhje me komunizmin, po ti ke një lidhje fatkeqe me një pjellë të komunizmit që është një komunist antikomunist. Dhe prandaj ti ulëret më shumë se çdo ulërisje sikur atë lidhje fatkeqe të mos e kishe. Kështu mendoj unë. Po me këtë rast lutem mos ik pak të mbaj votuar këtë. Mos ik pa e votuar se po hike pa e votuar, pastaj i bie që nuk ke më asti asnjë lloj digniteti në raport me vetë. Dhe të gjithë dignitetin ja ke dorëzuar komunistit antikomunistit. Faleminderit zoti kryeminist.